Hello, u bë një kohë shumë e gjatë që shihemi, edhe pse ju më keni parë nëpërmjet postimeve të mia, por nuk kemi folur në story, nuk më keni dëgjuar zërin personalisht, duke qenë se kam shumë për të thënë këtë kohë, kam qenë më mirë mos them asgjë. Aq shumë kam për të folur, aq shumë gjëra dhe aq shumë pyetje më keni bërë. Ka një motiv, sigurisht ka një motiv pse unë kam zgjedhur të mos ndaj shumë mendimet mia, shumë eksperiencat mia në lidhje me shtatzanin, gjithnjë për këtë flasim. Kjo është tema. Por për momentin më bëni shumë përshtypje kanë ty mesazhe dhe komente në lidhje me barkun për jashtë. Dhe po mendoj, duke qenë se njëri për komentave thoshte nuk të vjen zor, ngele me barkun për jashtë, nuk të vjen zor nga burrat, nga vjerria, nga... fine. Përjashtojmë faktin që është 2025-a. E përjashtojmë si gjë, do thoni ju nështë ka lidhje viti, po whatever. Kurioze jam se çfarë mendojnë ato për gratë shtatzan në plazh. Do thoni ju baby shower s'është plazh ose Instagram s'është plazh. Po a nuk ta shoh njësoj barkun burrat dhe vjerria dhe krushia dhe komshia, barkun dhe bota nëse do ishen në plazh? Apo ne që na bëj shtatzania periudhë kështu dimër, pranverë, vjeshnes duhet ta nxjerrin barkun. Kurse aty që i bin verë, ato mund të nxjerrin barkun, po më qëse edhe në verë së më kanë lënë të nxjerë. Do me thënë, aq shumë irritohem unë në shtatzani nga këto diskutime, nga këto komente, nga këto polemika, sa zgjedh të mos flas fare. Shtatzanin e kaluar domethënë ka pas shumë gjëra që më kanë penguar, shumë gjëra, edhe kisha vendosur që mbas lindja do bëja një podcast vetëm për shtatzanin dhe për gra shtatzana dhe se si nuk respektohen fare shumë gjëra që kanë bënë me gra shtatzana dhe me ndjenjat e tyre dhe me hormonet e tyre, po pastaj trev ndodhi dhe jeta ime ishte shumë busy për të bërë një gjë të tillë. Por mendoj që kësaj herë mbas fëmijës numër 2, edhe pse dyshoj që me 2 djem unë do kem luksin që të bëj gjitha gjërat që dua, po do përpiqem. Nëse jam mundur që gjashtë shtatzanisë të mos merrem edhe të mos i komentoj sepse është e pamundur të merrem me këtë ignorancë ekstreme. Dhe më e bukur e gjithë kësaj është që unë hyj te njerëzit që zgjedh ta mbaj për vete shtatzanin, shumë për vete, se ashtu trurim, deri në momentin që se mbaj dot më për vete, pra deri në momentin që barku bëhet aq i dukshëm sa se mbaj dot më për vete, domethënë bëhet evidente, dyshuese etj. Dhe duke marrë parasysh faktin që në shkurt e thash, dhe njerëzit thonë që unë ngela me barkun për jashtë, ndërkohë gjysma e postimeve janë dimër me borë, po nejse. Po still nuk e kuptoj se çfarë i pengon tek barku i një shtatzane dhe akoma nuk e kuptoj se çfarë problemi ka nëse barku i një shtatzane nuk është i mbuluar. Se okay, e kuptoj gjoksin, vithet, bark, shtatzan me fëmijë brenda. Ç'është problemi? Me pak fjalë nuk i gjehet dermani shqiptarëve dhe ç'është problemi? Flasim për gratë, jo për burra. Janë gratë ato që kanë problem, një gruaja tjetër shtatzan. Atë meshme. Si gjetë Romani, kur e nxjerr shtatzanin na lodhe, a thuti janë tu e majt ato. Kur nuk e nxjerr çana bën si interesante, a thu vetëm ti ke një shtatzan, kështu gjëra është domethënë. Prandaj unë nuk kam dalë. Nuk kam dalë të flas se nuk kam nerva të mirë pastaj me njerëz. Thjesht e kam shiju për kokët qefit tim, edhe sigurisht ato gjërat që janë bukura edhe mu pëlqen edhe i kam kujtim edhe ndjehem mirë e veshur ashtu si jam veshur, duat të më ngelin aty në profilin tim, sigurisht që i ndaj me njerëzit, nëse i pëlqejnë mirë, nëse si pëlqejnë prapë mirë është, nëse më pëlqejnë mua.
Dhe të thëna të gjitha këto, këtë ditë, ndoshta shihemi dhe dëgjojmë pak më shpesh, ndoshta nuk e premtoj, me njëra tjetrën, duke qenë se doktorisha më ka thënë që të pushoj, të relaksoj, më ka thënë ca pushime. Jam shumë mirë në përgjithësi, por më ka thënë që të pushoj, që të mund të lindim kur është për të lindur, mos lindim më shpejt se ç'duhet. Edhe po thoya që do ndaj detaje për cilat më keni pyetur. Arsyeja që si kam ndarë për gjatë shtatzanisë është sepse unë kam shumë bezdi dhe shumë problem që të flas për ditë për këtë gjë, që të jap mend për ditë për këtë gjë, se secila ka mënyrën e vet, gjërat e veta. Por nëse ju jeni kaq kurioz të dini të dini se çfarë kam përdorur dhe çfarë planifikoj të përdor, sigurisht edhe unë do mundohem t'i ndaj me ju së shpejti, shpresoj. Që jam këtu, njëre mirë, më thoni kjo tash janë nisi së ndalet më, po me që jam shtrirë me Terezi, trevi po lodh ku qeft vet. Unë kam pas përshtypje që të ndash eksperiencën tënde të më mësis në Instagram, të shtatzanis apo qoftë edhe të fëmijës tënd. Nuk është gjëja më e mirë në botë, dhe kjo jo vetëm për çështjen e privatësisë, e heqim më një këtë, po për faktin se çdo fëmijë, çdo nën ka karakterin e vet, ka mundësitë e veta, ka zhvillimin e vet, ka një jetë të caktuar sociale të vetën dhe nuk mund të jemi njësoj. Fëmijët tanë nuk janë njësoj, nuk zhvillohen njësoj, nuk kanë të njëjtat kushte etj. Dhe nuk do doja kursesi që asnjë nën të ndjehej keq apo më pak e zonja se unë, apo fëmija vetë më pak i mirë se imi, prej postimeve të mia. Okej, ishte alarmi rem, se trevi po bëne sigur kështë ardhë zerfiksja. Dhe, po thoja, që gjithmonë e kam pasur shumë problem këtë gjë, jo se unë ndjehem keq kanë çfarë shoh dhe çfarë dëgjoj vërdall në për Instagram ose çfarë postohet, sepse marrëdhënia ime me trev edhe me mëmsin është aq individuale dhe bëj aq si më thot koka ime, domethënë, sa është vështirë të ndikojmë dhe ka doktoresha. Jo më nga qa shoh vërdall. Por, mendoj që takova dhe një mikeshën time faktikisht për një 2 ditësh dhe po më thoshte që shpesher e irritonin gjërat që shihte online ose e bënin ndjej keq, krijonte pikpyetje rreth aftësive të veta. Dhe sigurisht mendoj që kjo është gjëja më e keqe e mundshme, sepse ne, mamat e Instagramit, mendojmë që po inspirojmë apo po influencojmë, ndërkohë kam përshtypje që më shumë po prishim punë se sa po rregullojmë punë. Do thoni pse më prish punë, sepse siç e thash, mëmësia është individuale, edhe nuk e kuptoj se pse mund të duhet mua si informacion të di oraret e fëmijës të dikujt tjetër, ose ç'a ha një fëmijë tjetër, ose kur fle, ose kur e bën kakën, ose nuk mendoj që është e rëndësishme për mua si nën të di aktivitetin e një fëmije tjetër apo të një nëne tjetër, dhe nuk e shoh të arsyeshme as ta dëgjoj, as ta shoh, por sigurisht pa paragjykuar askënd që ka dëshirë ta bëj këtë gjë dhe ta ndaj këtë gjë, se në fund gjithë secili ka zgjedhur mënyrën e vet, por më shqetëson fakti që kjo mund të bëjë nëna të tjera të ndihen keq, ju të inspirohen, po ndërkohë të demoralizohen, të mendojnë që nuk janë të mira mjaftueshëm, apo si janë duke bërë më të mirën e mundshme, apo fëmijët atyre kanë një problem. Sepse ndërkohë realiteti është që asnjëra nga ne nuk është perfekte. Asnjë nga fëmijët tanë nuk është perfekt në imperfeksionet e tyre, domethënë, janë perfekt, por me imperfeksionet e tyre, dhe e dim shumë mirë, ose të paktën unë mendoj që e di shumë mirë, që në Instagram ne zgjedhim të nxjerrim më të mirën tonë. Më thënë anën perfekte të gjërave tona. Nuk nxjerrim fëmijën kur është duke, ku diun, dalë mend duke u zgarravitur, 3 para 1-2 ditësh u zgarravitur në lagje në tokë. Nuk e bën shpesh, e bën vetëm një herë në jetë ndodhi. E bëri, po çfarë të bëj unë tash? Të filmoj atë momentin dhe ta nxjerr, nuk e filmoj se atë moment jam duke u marr me fëmijën që ta qetësoj. Kështu që mendoj që ky mbi postimi i aktiviteteve është trev që ka zënderën i aktiviteteve të fëmijëve të nënës,
kështu që mama të dashura, për ta përmbledhur, ju që shikoni Instagramin, mos e shifni Instagramin, mos i dëgjoni të gjitha gjërat që thonë Instagram dhe mos i merrni për bazë, sepse ju jeni nëna e fëmijës tuaj dhe fëmia juaj është fëmiu juaj. Pra nuk jeni nëna e një fëmije tjetër që të merrni për bazë se çfarë bën ai fëmia tjetër, dhe as ai fëmia tjetër nuk është fëmia juaj që ty ngjaj juve, i ngjan rob vet. Edhe ndoshta kjo si këshill edhe për mamat e internetit edhe driteve sociale, të përpiqen sa gjëra ju ti mbajnë për vete, po të mos show off, ndoshta sepse në vend që ti ndihmojnë mamat e tjera më shumë i pengojnë, i kompleksojnë, i bëjnë të mendojnë që mos nuk janë duke bërë diçka si duhet. Okej? Prini shumë të mira gjitha. E kështu, gjithsesi, mendoj që zgjedhja është personale e gjithsecilës, postoj apo jo. Por nëse postimet bëhen në kontekstin e këshillimit, okay, I'm fine, edhe pse kam pyetje nëse ti merja për bazë apo jo, sepse e thash se cila ka eksperiencën e vet, edhe çka ka funksionuar për fëmijën e dikujt nuk funksionon për fëmijën e dikujt tjetër. Por nëse është çështja me tregu se çfarë mrekullirash bën fëmia juaj dhe fëmijët e tjerë nuk i bëjnë dot, kjo pastaj është pak shqetësuese, ose nëse tregoni që ju prodhoni 5 litra qumësht me një pompim, edhe kjo nuk është një gjë shumë e bukur, edhe gjërat e tjera të tilla, më duken pak më shumë si mburrje se sa si inspirim. Anyway, kaq kisha. Bye bye.